kur më ka ardhë dhe dija më kujtohet zëri i fëmijëve. Gjithë që babi mos na le çu babi. Kan kaluar 23 vjet nga lufta e fundit, por Halim Kelmendi nga fortesa Rahovecit i kujton si sot dhimbjet e përjetuara. Kur kemi ndëgju që lufta zhvillohej në prekazë dhe në vendet ndryshme të Kosovës, ne jemi mobilizu të gjithë, kemi formu shtabe tona, shtabe lokale e shtabe qendrore, edhe kemi prit shumë me gëzim. Duke mendu që erdhi kjo ditë dhe në ardhë momenti që të luftojmë për lirinë e Kosovës. Ishte 17 dhe 18 koriku, kur komandantët dhe ushtrisë lirimtarë të Kosovës na erdhe në dhanë informacion, ka qenë natë 17 korikut, na kemi qenë të blau atje poshtë, e kemi pas si shtabë. Edhe na thanë që duhet të gjithë me qenë gati dhe me dalë me qelis të kamët, sepse duhet me ambyll koridorin rrugën magistrale 00-ves fortes, edhe pastaj ne veprum që shtanë ata, me të gjitha forcat, po ka pas forca edhe për rreth që kënë ardhë këtu, të gjithë këto kjo kodrë këtu që përshirë ka pas ushtarë të ushtrisë lirimtarë të Kosovës. Mirë po, me 18 korik, pas orës 12, kënë fillu luftimet më tashpra, ka pas granatime pi 4 anëve, edhe ne kemi qëndru këtë pi këtu, të patundur, pa leviza asas 1 cm. Ai tregon për humbjen e vëllait, të cilin e kishte krah të djathtë në luftë. Një plum mbi tank i artilerisë rënd e godet mbi kokë, në kokë, mu në kokë, në ballë. Vëllain, edhe afër tij ishte Herullah Kelmendi. Ai tha vrajtën agimin, unë dëgjua një krismë shumë e madhe. Unë fillova me qajtë, mbetë atje pastaj, kur të tjerë të larguan, unë afrova afer, edhe nuk ishe qka me pa, veç i buraj këtë gjaku nga koka dhe kërtë kokën e ka pas të ndanë. Pastaj, forësa të serbë më kënë pa këtu se ato këto kënë qenë kretë nga plumbat të preme, edhe kënë gjutë me granatë, më ka kapë granata mu, edhe unë pa vedijës dijas që shkam shku dhe ati poshtë, ka qenë një shok të në pikë që e kemi pas një farë Gjafer Popaj, ai më ka tërhekja 5 metra si pas ti, por kur më ka dëgju pulqës në zemrën, tha nuk të kënë refare dhe më ka lënë për dheko. E pastaj, fshati ka qenë i kalur kretë, e kur më ka ardhë dija ka qenë natë, nuk e di sa ka qenë ora, por ka qenë nxehtë 18 korriku i vitit 1998, isha kanë mush insekte, mizat ndryshme, kishin hi dhe ngoj nga gjaku këtu, edhe këtu nga kjo plaga, që e kam pasë shumë, edhe 5 sopa i kam tu pa nxehtë, edhe në gjitha pjesë të trupit, më ka ardhë dija po, kur më ka ardhë dhe dija më kujtohet zëri i fëmijëve. Gjithë që babi mos na le çu babi. Por edhe ende e rikujtoj si kur dikush nga brapa më bëjke vazhdo se ti ke pështu. Lajmin për gjetjen e eshtrave të vëllait, Halimi e priti mirë, sepse tani familja ka mundësi ta vizitoj të paktën varrin e tij. Unë kam dëgju për mes telefonit, por edhe kam parë në gazet. Më ka prek shumë, po në një anë më ardhë mirë, sepse edhe familja tani e din një shenjë, ku e ka varrin aty, edhe shkojmë lutemi, apo e qojmë një tub lule aty. Pra ndaj, kur në dëgjova, më ardhë mirë, sepse ta shetutje nëna që ishte gjallat herë,
e vllazëria që të rrethë, e vajza e tij Anita, e dinë se ku më shku te vorri I babës, ku e ka vorrin. Sepse flitej që e kanë çunë për vende të ndryshme, e kanë marrë, e kanë çuptuar, e kanë çuar atje. Edhe ne nuk e dishim ku ka met ai, çfarë të bërë me thonë. Edhe vëllai I madh tregon mes lotësh momentin kur janë mbledhur eshtrat vëllai të vogël. Për familjen tonë data më e rëndë është 18 korrik, ose harrojm kursi sot, pas 24 vite që po flasim sot, më kujtohet sukur atë ditë. Kam shkuar me djalin e Haxhës, me Medikel Mendin, kena marr armën kallashin thes, e kena marr shpreth fshatit rreth rrotës dhe shku te vendin ngjarjes. Kena fillu, kena grëmu aty dhe kena mbledh kufomën. Kufoma ka qenë e kërëbëzumë. Serbet ku e kanë parë uniformë në strikomë dhe me push, e kanë kallë kufomën, krejtë. Edhe ne kena mbledh eshën, co kena mujtë, kena mbledh eshën atë vogjën. Pjesa ma madhe ka qenë kokës, gëllinove që ka pashti kokës, ka qenë nga 30 metra pinjarës. Që ato akum pas pjesën matë madhe që I kumë ranue, e I kumë qenë për I thesë në elonit. Edhe pse lufta I shkaktoi pasoja të mëdha, Halimi nuk u dorëzua kur, ndonë se ishte në prag të vdekjes. Une e kam humbë veshën e djathë, edhe këtu I kam nxerë dy copa, edhe një anë kam pa nxerë, këtu I kam edhe pesë. Tërë ditën e natën kam zhurmë. Ditën bëhet sikur e njëjtë, shëshro me atë zhurmë, po tërë natën e kam problem me fletë pa hapa gjumi. Unë kur kam shku në Zvicër atje, unë gjithmonë kam jetue, nuk ka pas natë që se kam pa hëndër vllain apo familjen, ku janë, ku po gjinden. Ka pas raste më kujtohet një moment, kur vllau erdhi atje, më tha, ne s'kemi luftu tha me ikë, pse ke ikë atje. Edhe tha, unë kom ardhur me të marrë. Edhe, Unë pastaj kam shku pas ti. Edhe në atë kohë e pisha dëhonit sa me ekmërzi, dhe jo që kam qenë përdorosi dëhonit. Kam shku të stacionë I trenit. Tu me ndu që jam me to. Por, kur mu kënë afru disa, unë të falë vetë me vete, tu me ndu që me to jam të falë. Mu kënë afru disa në gjurë në Gjermanë më kënë falë. E më kënë tjelë pak edhe pas taj më kënë rikëtuj prapë në hajmë ku kam qenë aty. Qetësimin e dhimbjes, familja Kelmendi sot e gjente nipi, I cili e trashëgon emrin e agimit. Kur ndëgjum që e vllau tim I ka lindë djalë, kjo është nipi, me plot knasi pritnim veç kush po bën djalë për para dhe me në gjithë emrin. Ky ka lindë pare djalit tim edhe ja kemi në gjithë emrin e agim. Por, Me knasi dhe kënari e thirshëm edhe mendojshëm që e solëm prapë në familjen tonë, agimin, që e humbëm në luftë. Dëshira e vetë me familjes Kelmendi është që djali I tyre ta marrë titullin e heroi të luftës, ashtu si që meriton.